Fantazi të njerëzve, apo një realiteti atëhershëm? Shumë betohen dhe nxjerrin fakte, pra foto, se këto qenie kanë ekzistuar dikur dhe ecnin hapur në botën tonë. Deri ku pa pritur një ditë, zhduken. Njerëz të shumë tregojnë se këto krijesa vazhdojnë të jenë me ne, por të fshehura nga sytë tanë. Të tjerë i quajnë thjesht fantazi e shfrenuar e njeriut. Sigurisht ne këtu nuk gjykojmë askënd. Çdo kush mund të ketë drejtë. Tani le të njihemi së bashku me këto krijesa të frikshme. Thuhet se kjo krijesë arrin të marrë forma të ndryshme. Qëllimi i tij vetëm janë fëmijët. Më saktë, ata që sillen keq. Boogeyman ka ekzistuar ndër shekuj. Nuk dihet prej ardhjes e tij e vërtet, por për herë të parë flitet për të në shkrimet angleze që datojnë në vitet 1500. Ai përshkruhet si një burr i mbuluar i cili mban një thes pas shpinës së tij, ku brenda fut fëmijët e këqij. Ai ka thonjë të gjatë në formë kthetrash, dhëmbë të mpret dhe sy të zinj. Një krijesë demoniake e cila fshihet në errësirë. Çdo kulturë në botë flet për këtë lloj qenieje. Vetëm emri është i ndryshëm dhe të gjithë e përshkruajnë parafërsisht njësoj. Ekziston dhe një ninull e vjetër e cila u këndoi fëmijëve natën në mënyrë që t'i mbronin nga kjo krijesë e errët. Shh, fëmijë i vogël. Boogeyman po vjen të të marri. Fli i vogli, fli tani. Për ndryshe Boogeyman do të vi dhe do të haj. E mos qëndro në cep të krevatit. Për ndryshe Boogeyman do të vi dhe do të kapi nga thembra. Do të tërheqi në pyll në rënjën e shelkut. Dhe të mendoni se kjo është një ninull gjumi për fëmijët e vegjël. Pra si pas kësaj legende, kushdo fëmi i cili sillet keq, duhet të bëj kujdes. Boogeyman po e vëzhgon errësirë, dhe një nat do të vi për të. Një femër dikur e brisht, e dashuruar e lumtur, e cila një ditë tradhtohet dhe vritet nga dashuria e saj. Si pas folklorit indonezian dhe atë malaj, Pontianak ishte më parë një grua e re, e cila që dashuruar me dikë, i cili e vret duke ja ngulur thikën në bark, kur ajo që e vetëm 6 muaj e shtatzan. Çifti ishte i lumtur deri në momentin që burri i saj njohu dikë tjetër me të cilën u dashurua. Ai mendoj se për të nisur të ardhmen e re, duhet të zhduk të shkuarën e vjetër. Pontianak tradhtohet nga dashuria e saj 13 ditë para martesës së tyre. Dhe ndjeu fëmijën e palindur t'i vdiste ndërkohë që ndronte jetë dhe vetë. Por shpirti i saj nuk mund të prej kur në paqe. Ajo rikthehet në botën e të gjallëve si një krijesë tjetër. Përshkruhet si një grua me flokë të gjatë të zinj, lëkurë të bardhë dhe sy të errët, e cila vesh një fustan të bardh, pikërisht atë që duhet të vishte 13 ditë pasi u vra. Tregohet se ditën që duhet të martohi, ajo rikthehet dhe viktima e parë ishte ai që ja shkatroi jetën dhe i vrau fëmijën. Pontianak ja shkul zemrën atij dhe më pas organet e tjera me radhë. Mirë po dhimbja dhe akmarja e saj nuk u zhdukën kurrë. Thuhet se nga ajo ditë kjo krijesë ecën në botën tonë në kërkim të individëve meshkuj. Nëse ajo është afër, do të dëgjoni një të qartë fëmijë, më pas aromën e plumenja, dhe vdekja juaj do tjetë e frikshme. Organet do ju shkullen nga brënda trupit, një nga një nga dora e krijesës, dhe vdekja do tjetë avasht dhe e dhimshme. Imaginoni ky folklor, kjo legendë, meret kaj shumë seriozisht nga meshkujt indonezian, sa as kush prej tyre nuk mban në dorë plumenja, ose dhe qofti afrohet lules. Frikat e ta është më e madhe se arsyeja dhe logjika. E njohur me emrin Nessie, një krijesë gjendur brenda ujërave të Loch Ness,
përshkruhet si një qenie e madhe, me qafë të gjatë. Është parë për herë të parë në këto ujëra, më vitin 1870, nga Dee McKenzie. Dhe nga jo kohë më tej ndër vite, individ të shumë tregojnë se e kanë hasur gjithashtu. Por të gjitha ishin fjalë dhe mbetën të tilla deri kur më vitin 1934, Robert Wilson arrin ta kapi krijesën në foto. Kjo është pikërisht ajo ku Nessit i duket qartësisht pjesa e sipërme e trupit. Kjo pamje e postuar në Daily Mail bëri xhirën e botës ato vite, duke kthyer vështrimin e mirë a njerëzve në drejtim të Loch Ness. Kjo deri më vitin 1978, ku Sunday Telegraph lëshoi artikullin ku tregonte se krijesa në foto ishte lodër, pra jo e vërtet, duke krijuar një konfuzion të madh dhe një ndarje opinionash. Sot miliona njerëz besojnë se diçka gjendet në thellësitë e atyre ujërave. Besojnë në ekzistencën e kësaj krijese për të cilën nuk din asgjë. Pikërisht ky mister e bën këtë vend një atraksion të madh turistik, ku mira njerëz vinë çdo vit me idenë se do arrin të shohin krijesën e Loch Ness. Një krijesë e errët e fshehur në thellësitë e pyjeve, një plakë e vjetër e frikshme në pamje e cila ushqehet me njerëz, në veçanti fëmijë të vegjël. Baba Yaga shfaqet në vitet 1911 në zonat slave. Thuhet se më 1913, fëmijët e një fshati të vjetur Ukrainas, i quajtur Janiv, filluan të zhdukeshin me radhë, derisa nuk mbeti asnjë. Dëshmitarët e atyre kohrave flasin për një grua të moshuar me fuqi të mbinatyrshme, e cila gënjente fëmijët duke i tërhequr për në pyll në errësirën e tij. Asnjë prej tyre nuk kthehej më. Raste të shumta ekzistonin ato kohë në fshatra të ndryshëm. Njerëzit tregonin se Baba Yaga fshihej në pyje, në shpella, në vende ku mbizotronte errësira. Gjithashtu ajo arrinte të ndryshonte pamjen e saj për të përfshirë njerëzit në mënyrë që të gjente dhe të rëmbente fëmijët. Me shekujt në vazhdim, legjenda e saj përhapet në gjithë botën dhe pothuajse në çdo kulturë. Ndryshe nga krijesat e errta mitike, Chupacabra filloi të shfaqet në Puerto Rico në vitet 1990. Papritur dhit, pulat, delet e fshatarve të zonave aty gjendeshin të ngordhura. Mirë po çuditërisht, asnjë shenjë qartë e dukshme plage nuk gjendej në trupin e tyre. U vure se i gjithë gjaku brenda trupit të kafshëve ishte thithur nga diçka. Mirë po asnjë lloj krijese që njohim sot nuk arrin të bëjë një gjë të tillë, që të ushqehet me gjithë gjakun brenda kafshës dhe jo mishin e saj. Me një kafshim në qafë, njësoj si vampirët, dhe çdo likuid brenda trupit të viktimës zhduket. Kjo krijesë ngjason me një reptil pa qime, vetëm lëkurë me luspa grinë të gjelbër dhe gjëmba të mpret në shpinë. Të paktën, ky është përshkrimi i bërë nga dëshmitarët, të cilët tregojnë se kanë parë. Çuditërisht asnjë prej tyre nuk ka arritur të bëj foto, për arsyen se krijesa shfaqet natën dhe është tepër agjile. Vret dhe zhduket pa lënë gjurmë. Disa dhe tregojnë se në të vërtet vrasjet e kafshëve vijnë nga vampirët, por ky version është një histori të cilën do e tregojmë një ditë tjetër.